perspektivën e kohëve tonë. Faleminderit shumë pas asabet, po çka mendoni, kam edhe një pyetje për fund, çka mendoni për kryeministrin Edi Rama se a do të jep drejtë apo ju edhe a mendoni se kjo protestë ju bën dëm krerëve të ushtrisë ligjtare që gjenden në Hog? Po çdo protest pa krye i bën dëm vendit, i bën dëm kohëve. E le aty në atje. Një protestë e cila nuk di se çka don, atëherë kuptohet se diçka nuk ka rregull aty. Por sa i përket dorëheqjes së Edi Ramës, nuk është arsye ajo trati kombëtare nëse jap dorëheqja Edi Rama. Faleminderit shumë pas asabet, respekt, faleminderit shumë që ishe në lidhje direkte. Po uzaçe, a pajtuesh me absolutisht diametralisht i kundërt me të. Pse? Po ta them unë. E para, në ato protestën që thot zotëria janë shërbimet e huaja, nuk ka shërbimet e huaja, aty është shpifja dhe akuza që bën Edi Rama. Nuk është shërbime iraniane? Jo, zotëri, s'kan asnjë provë. Asnjë provë. E di kush është shërbimi i huaj atje? Është fika që i ka vajtur në palc qytetarit shqiptar. Është vjedhja e pronave, është grabitja e pronave, është varfëria absolute që e ka kthyer popullin shqiptar, është gjendja mizerabël që e ka kthyer popullin shqiptar, është shitja që u bën pronave të shqiptarëve ai kryeministri i mirë i këtij zotërisë, ky që ka një komunist shumë i mirë dhe mirë bën është drejtë e tij të jetë komunist dhe super komunist bile. Po para se të jetë komunist të jetë shqiptar. Dhe komunisti Shqipërisë. Se kjo kon ushtarë është shtrimtar. Shqipërisë e keq zotërisht, flas për Shqipërinë mëm, për turmun mëm. I ka ardhur e keqja vetëm nga komunistët. Vetëm nga komunistët. Ekskluzivisht komunistët shqiptar janë përgjegjës për të gjitha të zezat që i kanë ardhur Shqipërisë dhe që i vinë sot e kësaj dite. Edi Rama zotëri për hir të karrikës që dhe të jëmën. Ky është Edi Rama. Dhe më vjen keq një njeri që ka luftuar, që e ka jetën qelepir tani mbas luftës, se ai ka vatur luftë për të mos u kthyer më, siç ka vatur dhe zotëria që kam në krah. Por të mbështesi Edi Ramën në këto kushte që Edi Rama ç'thot sot se thot nesër, më shikojnë intervistat e tij. Po. Ai është i çakorduar. Ai pyesme edhe Musën, çka mendoni ju për to që i tha Sabit Gjeci? Sabit Gjeci mas pari duhet me gjyku se rashi ky Edi Rama e shoja që më thashin Hog që atje që ka ndodhur është krejt prej tratisat e Edi Ramës. Unë e shoh senet kështu. Edi Rama është një tradhtar i kombit. Nuk është shpëtimtar, po tradhtar i kombit. Ajo është shumë e vërtetë. Edi Rama e provoi Ballkanin. Plotësisht dakord me Ai e provoi, të gjitha i provoi. E dini si produkt, ngonjak. Veç kallaje me vendosë burr. Fol për Grenellin. Grenelli është një tradhtar, është për neve, është një antikombëtar për neve, është amerikan, po është të për zotit ligat, a ishte Edi Rama që thanë 2016 zgjedhja e president e Donald Trumpit do jetë e keqja më e madhe jo vetëm për Amerikën, por edhe për gjithë botën? Ky Edi Rama ishte miku i këtij zotërisë. Miku i këtij zotërisë. Ai nxoni edhe mik edhe Escobarin. Ashtu dhe. Po Edi Rama ishte për Open Ballkanin. Se mish serbi janë ata. Edi Rama ishte që t'i hapet rruga 4 Siprisht të Serbisë. Edi Rama është që e mban Sabit Gjeci ka drejt me dashur, se Sabit Gjeci e din që do sene që kanë ndodhur nuk janë bashkëkohshme për Sabit Gjecin edhe për shumë njerëz tjerë, si u vra Ahmet Kasni, që u vra njerëz mas lufte u bën këtu. Po si ka vra Sabit? Unë kam respekt, nuk është ngonjë. Është dora e komunistëve shqiptarë. Jo, këtu është problemi. Pse, këtu është problemi. Pse nuk ndodhi kjo gjykatë në Kosovë më bë, e me gjyku vetë populli jonë, e me gjyku drejtësia jonë, po me quna në Hag ata njerëz. Më të lutem, delë më ka një pyetje të thjeshtë se ju po flisim. E kemi edhe një lidhje direkte nga Tirana, po. Të lutem. Pse Ramush Haradinaj dolli nga Haga i pafashëm dhe e kemi sot e kësaj dite aty dhe nuk dalin këta të pafashëm të UÇK-s? Po mos e ka ardhur momenti ala, Jo, ka ardhur momenti janë gjykuar, stërgjykuar, e ka folur. Ja, kam me dorë ata. Unë atje në ata që janë atje ka përqyer vetëm ai me emër Selimi. I vetmi që më ka përqyer. Recep Selimi, ai që flet si burra dhe ti kush doj. Nuk e din desanet, veç po fol. Nuk e njoh. Jo, nuk e din hiç. Hiç pra si di. Po, nuk e din. Ti veç më ngu mu, nuk më shten mu shu për studios, a di pse? Unë veç po du me thonë, Sabit Gjecit. Protestat duhet mi përkrah, se protestat janë për të mirën e kombit, ose freski. Freski e kombit. Edhe në Kosovë, edhe në Shqipni, edhe në Maqedoni,
veriore edhe në Malzi, edhe gjithkon na kem nevoj për freski. Se jo njerës të kalbun, jo njerës në dy të Am lejani mi janë ndalu e kemi lidhe direkt e atit grupo. Sabit Geci që në ka instruktuar në mënyrë perfekti nga Edi Rama, sepse tha, ta më pike presje ato që thot